Hajde, baš ta fez. Përshëndetje gjithve. Jemi me epizodin e radhës të emisionit tonë dhe te. Sot e kena një musafire pak ma të veçantë. Ta shti, jo e dini që në kalzoj kur të mbëlqana i politikanë ose politikane për njërën e veprimit. Musafiri sotëm është një prej politikanëve të mitë preferumë, kose upë, edhe pse kove të fundi ja kom njësë më zhëny. Sot me mua është zonja Mimoza Kusari Lila. Mirë se vjen Mimoza. Faleminderit, mirë se gjefi, se. Qka ke pjesa zhgënjimit? Tash do t'ani. Mimoz, tu u bazu prej fjallëve tu atë maheshme. Tu e di që në lufta në Ukrajin, qysht i erdhe në emision. Cilla me fjallëve. Po për shemot, ti një dita në parlament, ke dollë ke thonë, edhe ke thonë, se të kumënijën e, të të këshyrem ku në live. Mësë mundomet me më andru bimin, a? Jo, për shemë du të andru, se nuk jem... Jo, ti, unë... Tipëm, unë e për para pritë ka mund të shmën thonë ti mu. Që, ke thonë ti, që shpjë shkon menja të rryma në Ukrajin të u zhvillu lufta? E, a pështë që vjera në grockë dhe ti. Pse? Të interpretimit që pas këndë gjyë që akum thonë. Okej. Të sfidoj, me e shiqu të mamë. Edhe unë, si gazetar shumë i mirë fillë, në gazetar, jo po. Hajë, që, illuminate me. Po të ndryqoj, po të asëqaroj. Unë adit nuk kom thonë që qysh për bjen men me folë për këtë pun që përdo me fillu lufta, unë kom thonë që ju apo e kuptoni seriositet me temes për cilin ka fillu lufta në Ukrajin, energjia. Do me thonë, kjo ka qenë edhe spini... Jo, të vetë vendosë, jo, jeni, jo, kitë, nashta qëre, na falë neve që s'kena ditë me të kuptu ty. Jo, absolutisht. Po leve mi mosit të nga fjandit të qashtu. Ako mund zimi lëshu të qatë video? Ja. Që kërë e bon, kërë e shonë emisionin, une të inkurajoj, sincerisht, e seriosisht, me shiquen ndëgju, mirë, qartë, ajo është dokument publik, ajo mund është bile, me thonë të drejtë, në e qasi reagime poshë dhe poshë një farë shakoje, masive në rjetët sociale, si që ndodhë zakonisht. Që pëneve që ka një që? Po që është E është maja që shore, që ka qene. Na, këna thonë, s'pivjen marrë me rashi lufta të bu në Ukrajin. Po, atë që ka qashtë të po, jo Mimoza Kusari, atë statusa në Facebook, po e lashtë. Vërdis, po kena shumë gëzime, hajtë të kjeshi njështë. O konë këtë që këptim? Absolutisht, në fakt edhe nuk e kom thonë qashtu. Une, fisë e kom një karakteristike, keni po gjatë gjithë të në shumë viteve, samë dhëtë viteve në skele politike. Jesin që foli shpejt. Okay. Edhe tash kur shprehna shpejt, ka njerës që e dojnë ma nga dalë edhe ma thjesht. Ndodhës që mnyra që shë thamë, ose mnyra që shë ata e kuptojnë, mundën mësme qenë të njejta, ose koresponduse. Pra, po e përsëres, edhe që ajo është. Edhe në shumë sen dhe mandej kështu realisht të e kuptu rrethonat cilat ka fillu lufta, ekskluzivisht është lidhë me qështjen e energjisë. Okay. Është moment shumë interesant kur jo ndo Ukraina prej sistemit funizimit prej Rusis me 23 shkurt 2022, mas 5 ore ka njësë mësullin mu Rusia, që ka qene dakordume mes dy shteteve, pas i do qëfta e tem tjetër. A kur o trajtu tema, në kuven, unë i kom thonë, ju po flisni për një tem, e po mundohen i me abstrahu, do më thonë, veç s'ka nevo, mënyra se si ata e konstruktojshin, opozita në këtë rast, konstruktojshin kërkesen për Komision Hetimor në raport me vendimet e qeveris, më të rajojnë i të folë për një tem e cila përveç që është strategjike, është tem cilin ka shku qashtë lërë sa për të ka fillu lufta në Ukrajinë. Sot përshvillot luft edhe është baza dhe implikimet e para kanë qenë sektorin e energjis në qatë kontekst. A me thonë që është përfën një, na du të ndajlë krejtë punën e të vendit. Na të nga një që për megjë. Ja ka njësë të Ukrajinë, nuk e pas këmë di që ja ka njësë për energji, po për këtë të kemi ty që të nëna. Jo. Mu për mjën pak ketë se emisioni jëtë e ka karakterin arktu se... Po, jo që shtash... është një njarje me të vërtit shumë e rondë në që kena përjetu luftën e që kena memorje të saj, ku në kujtuot është e vërtit që Rusia ka interesa ekspansionista e ka pas gjatë gjithë kohës, aje që ka e ka... Ndez, fitini, që është fitini, që natyrisht që është, jo për meqë, për krejt teritor, krejt shpinë.
Po, nuk është dosh më marr veç skejet e. A dhe ku po do më dalën? Me çfarë për shembull o të bë luftë tani na Juve pi u bjen men me fol për to. Pa marr parasysh akon puna në Ukrainë. Te na është shumë i shfaqur populizëm. Edhe politikanët na folin me çfarë gjuhën. Lufta, UÇK-ja, veterani, ajo kjo. Te partia Juve është më e theksuar. Premtime për shembull elektorale, varfnia 0, korrupsioni 0. Kërkon bot nuk ka korrupsioni 0. A është ne? Para se zgjedhet kërë janë kone, pete. Edhe që ta është për shemull, kur dollim ka njëre me deklarota, na adina që dësa në zbo, apete, edhe po pëllota e këpte. Na duhet më synu për matë mire, në normal që ta është sa zhënë me mri. E, po që, përshë sa mire është me thonë, ne po synojmë për matë mire. Mo ka më bo sigurt, me thonë për shemull, s'po s'ko korupcion, se që që ta është, a dollim që të u farë. Cilat mëre? Po qëtu do rase që kemë... Me të gjimunua dhe pra... Po, kada, ja, ja. Po ju, po që kemë puna, për shemë, i ka thonë, i ka thonë, aj, ami, që ka që ami, aj, qërë, ta shti... Në Kosovë për jetu Irana, a kete dina që fulme? Onë e këtë fulim, unë me nonë temë fulli që ashtë. Po, ta dy biznismena, ta si janë dy ministra, a si janë ministrë një biznismen, a i kënë dhe gjuhë. Ata janë dy biznismena, ata mund me folë ashtu. Unë me thonë, a dalë për tujt, a me folë me ata, me thonë, ej, mora vesh me fisin. Po, pa mora vesh kur gjohë. Ma herët, kërë janë kënë këto partit e tjera në opozit, opozitës tonë, e cila ka qenë, dhjetë kështë ka qenë, më si apër mene, jam, së thonë me ju, jam, fort kam qenë, po, nuk i ka do shumë prova për me lëshu akuzën. Njëjtë të ndodhë dhe qëtash, për qëtash të përbërë? Ata e në kënë ata, the people, the men, akterët kanë qenë ata, ata që ndëgjun, nëse përfolim për audio në qizino, po, po, po. A nëse përfolim për sandet tjera, aty bëdorën zemër, tash ideja është me kryu shtet, në cilin se cili funksion i shtetit, është i panvarun kuptimin ato që s'duhen me qenë të lidhën a njëra me tjetërën, si që është drejtësia, mësme qenë e lidhën me politiken, politika, mësme qenë e lidhën me arsimin e ndikime në kështu me radhë, e prandaj, tash, dhe i sot zgjidhen që ato njëje që jënë lidhë më ti, është pak pune. Veç ka mundësi edhe këtu me do në i rast, ose diçka, skandal korruptiv. Na gjithë fokusin edhe gjithë interesimin e kemi që me bindë gjithë që me të vërtet këtë jemi të barabart para ligjit. Kush e banë, ose kush synon, ose bendon, ose banë për pjekje e zihet, të bajt me shnet, aty jënë qashtje cilat ti duesh mu siguru që i ki këtë mekanizmat për me hetu, gjyku edhe sankcionu drejt. Qaja është, a nuk është për me shku me nuansa. Po, po thëm prap, në qëto rethana une pak ish, nuk e kisha bo krahasimet s'pen të drejta. Pra ashtu që aty përën dy njërë, që s'jena s'njonin politik, që në dytë në biznes, dhe përdojnë një tjetërit. Përdo që se une në gjohë ministrin, se me tonë në gjohë fisin, e me dole atje, ashtu si aty. Ta është gjithë kush mundet me thonë une në gjohë mimozën, a din sa abuzimet jënë bonem në atjerve, pakon njërës aty. Edhe tash, për këto, po mëre... E qëtoa kanë mujtë me ndohë kërë janë kohën partit e tjera në pushtet, na mund tjerë me më abuzur. Absolutisht, po mëre që shjo, edhe folj, bile bile o abuzur shumë lërgë, o shku i ka pas deklarimet familjeve, për shembul, emblematiket Kosovës, njështë që në thirë në emën të në ndalë, kanë lidhë pare, kanë bukë shumë ndihë dashtë, familja me dalë, ka dalë e si so për ne. E po, ama kjo lidhët me funksion publik edhe me qështje cilat janë ti për të ndishme për sistemin tonë, e naturisht që ishtë dash me u hetu edhe ata njerëz me u marë në pytje edhe me u vënd, ku i kiti lidhjet, hajde që a ki dash me thonë, që a ka dash me thonë autori me këto fjallë. Për shtonë për qërë Mimoza, se a vete ti, se me posë në i kanë tjetër të. Po? Veç më kishë bëtë ti këke këndër shqiptarisë. Po po bëtë që vëtë që për të fullë, goja këtë fjallë. A bëtë? Jo, bre, okej, qërë e mese... Ki pak para të gjykim, ha? Gjë kush ka thonë, kush beko para të gjykim, po kërë jam konën vetë vendohës, e më së fullë. Po, si jam të tonën e për vetë vendohës, jam të fullë qëtë përgjësishtë, edhe ti e të thonë përgjësishtë. Se di. Komplet struktura edhe puna edhe qka bëjo për det është e bazuar me paraqykime shumë të forta. Bravo. Së një preferizoj, nuk është njerë që furin fort me mua, pëte. Nuk jështë të i Gjakovës me pas privilegje. O, aty në herë e ki haru, si e na, në sistem tjetër jela ta. Më koni Gjakovës nuk o me pas privilegje. Qëtasha? Për ndryshe, tash ma si e përmend e ferizojnë edhe Gjakovën, a e din gjysa ferizoj pikojt janë. Për Gjakovës? Po, pra. A e din gjysa ma te për Mitrovicës pikojt janë. Jasë. Për Gjakovës? Po, me mo, tash me anis me folje Gjakovar, që është folni, thuti, kur ja ka anis... Gjysa shqiptarve skupit për kajt janë, për Gjakovës. Ata që janë, aja pjesa tjetër që si janë ndalë, të rizaj kanë vazhdu për shkopë. Big Bang-i kur ka ndodhë, nesret, një Gjakovarë kërë aty, parë e ka thosë, shabot mëre, ej, e presht kejt. A e një vjeti, bre qështë. Që të pyte dhëtë na me ledzu të shkrune, se muj me ahuq, tani ihu. Partia jote, Mimoz, e ka emrin Alternativa.
Bravo, urime. A është kjo? A është kjo? Sepse ti gjithmonë e ki një alternativë për një parti të re. E kreative që ka, dhe. Shumë, bravo. Bravo, apëse që ta shurime. Qka u bu? E po, ta dhoni një parajykim që ka me qenë një pytje që sharake. Që a bëshe këtu në Ferizajo problem 10 minuta, me nejtë janisë më bësi na. Që na ke që shdo jena. Haj garajia. Qka u bu, mi muzë? Se ti po më thu mu, ti ke vaj gore, se mi ke qitë fotografit me liderët asi. Kanë zëjë njerëzve që jo kohën kjo para se me hinë emision. Po, kjo ke para se me hinë emision, në më thami muza, që shëllat ti po më poston mu aty, aty që një mësash me pushtetit, na me deshtë ta më shelim. Jo, e së së pëta. Po, kështu unë mu, më ka brej, gjithë, më ka brej, në Ferizaj thënë, kur të grinë mërë mërana, kështu, që shka mundësi një politikanë në Kosovë me gjithë gjuhët për bashkët? Me? Nisja. Me le dhe këndë? A e konë? Tash, a dojnë me ta iluminu unë edhe këtë proces? Po qëre, unë e kam një të mirë si njëri. Unë së kledzaj para se me një emisja. Unë së mirë. A vede? Për asë përgjigje. Cila është e mirë a këtu? Kjo është e mirë se në Kosovë... Mësë me ledzu është e mirë. A detira i kanë që den televizor dhe na që ledzan? Po mëre, unë e lezë. Jo, po, raporte. Po ti e politikona, këtë në të shtirë, ne. Po, në senat mirë, by default. A mund më nga kazu, shtë qysh është e mundur, Mimoza Kosari, e gjenë një gjutë, nuk është kjo që më pëthëm si, me një konotacija negativës i diqka. Unë menej që ma shumë politikanë dhëtë me konë. Okay. Njerës, se, e ke po atë fjole, më falë se të ndërpritë. A ke po në atë fjole në shqiptarë që kena njëherë full burri? Ton? Njëherë full burri për shaka me hunger book. Jo për tardhme në vetë dhe për politikën e vetë. Okay. Qysh është e mundur? Qysh është e mundur? E para, karriera jam e politike ka fillu, kështu taman me një parti politike në vitin 2009. Me gjithat... Në AKR? Po, në AKR. Me gjithat, unë kom qenë zëdhënse e qeverisë parë pas luftës, kur ka qenë kryeministri Indiri Bajram Recepi. Po. E aty, e tash... Pas luftës? Pas luftës, qeveria e parë. Në vitin 2003, zdi sovjet e ki pasti. Po, jo, në vitin 2003 e kom pas 7 vjetë. Imaginoje, muk i mujtë me më pa në televizion. Para me në ty këtë kush ke hartë në emision. Ty kush ke hartë në emision. Jo, më standin ka dhe asit që ka një vjetë qatë sa komu në përvojnë televizion. Atëhere, kom qenë në universitetin, fondacionin për universitetin Amerikan, edhe isha aty e promovu, endes pa të fillu AUK-u, atëhere, universitetin Amerikan. Fakulteti janë. Edhe aty këtë qena? Bursist. A, shumë. Bingo, adik shë ka fillu programin e bursave. One. Fërime, qajtë, se one më alloj këgra shkollu. One e kom pasat... Qështu dhe s'ledzon? One e më konë Fulbright me Senator Bob Dole Scholarship. A, ja, ti shku t'i kutit, a ty ki? E kishë zhu aty në auk? Po, po. E, oke, shumë. Oj, mi mozën, e jo më i shkollu nëse shumë dhe kolik të po. Ka orë puna që i ka orë. Qysho, ashtu ditë fështira. Po. Atëhere, kur isha aty e promovu universitetin, kanë qenë disa konsulent, USAID-it në zyret kryeministrit, atëherë e ndë pash pavarësia. Edhe kanë qenë të indimu me strukturu zyren, mi prudë një shtri. Në më thonë, jo politikisht, kështu veç me punu në institucion. Po. Edhe na patin rekrytu atër një 4 prej nesh, për me qenë, dhe më thonë, me jep dinamik tjetër zyres kryeministit, fillimisht kom pas shumë hezitime, se vesha si amarone për politikë, kisha kryu MBA, po. Administrim biznesi në Amerikë, kisha Universitetin e Prishtines këtu në ekonomi, kështu që adine me ndojsha që kryt karjera ka me qenë ose në menajim projekte, ose në biznes në dërmarsi. Edhe kur e kom taku atëheret ndjerin, tash ndjerin, kryeministrin Bajram Recepi, e kom pas një, e kom ndje një, kështu, dëshirë që po dënë me bëndry, që po dënë me dhonë ma shumë prej vetës, e natyresht që mundësit kanë qenë shumë të kufizume. Prej mundësive në paga, në institucione, deri tek ajo matutje. Shqyrë që tash si janë atë problem? E tash, jo, po tash, aso kohë, natyresht pak edhe e frymzume prej edukimit në Amerike tjerave, dush me pyt që a ki bo ti për vendi, një që a ka bo vendi për ty, thënjet e tjera të famshme, edhe kemi qenë një 3-4-3 që ju bashkan gjithë të mëzyrës kryeministit. Edhe tash, asocimi shumicës njerëzve, pse aji ishte i PDK-s, e ka qenë edhe LDK-ja dhe AK-ja në qeverinë to, gjatë gjithë kohës njerëz më kanë profilizu, si që aty ka fillu kjo vegza e partive. Po, edhe, na kena pas bashkëpunimi shumë të mirë, po une me parti, me PDK-n, s'kom pas asistent, po mendojnë kuptimin e komunikimit zyrtara, diçka, na kena pas
udhëhecsin, kryeministrin, në kabinet, unë i kom kry detyrat e mia me media, edhe në vitin 2004, kur e në bajt zgjedhjet e ka pas transfert mirë fillt pushtetit, kur ka ardhur Ramush Haradinaj kryeministër me LDK në atëherë në qeveri, kom dalë. Edhe pse kom pas ofertë për aty, ne me vazhdu si zëdhen, okay. Se po kom thonë mjaftushëm është po. S'du me juve. Jo, nuk ka qenë aty, se politikisht asnjëherë unë nuk kisha, asë mendojsha veten më angazhu politikisht. Dej kur, tash pëmbjen këtu të fast forwarder vërëzës, 2009, në AKR, kur kom hyrë për me garu për Gjakoven. Edhe kur se kom marrë atë bindjen, për gjatë e konsidore veten, edhe e kom pa që në esenë, që më liberalin perceptime, në botkuptime, në qasje, në komunikim, se ma shumë e kom këshyrë institucionin edhe shtetin, se sa subjektin, se Kosova shumë e vogël për fragmentime ka shtë mdoja. Dhe partijin se ke pas të infarës. Jo, në 2009, kur kom hy në AKR, Zoti Pacolli, kur e kom pas taku Begjetin, edhe, i pari ka qenë në fakt vllajti Selimi, kur më kam pas ftu, më ndejmë taku edhe me presidentin atëherë Pacollin, edhe do tjertë subjektit, kanë qenë edhe Gjakoves, ka pas një numër të konsiderushëm. E shisha ndërlidhjen midis angazhimit politik edhe menaxhimit nivelin lokal, tamam se une isha në administrim biznesi. Edhe në menaxhim më shumë e kisha kriju këtë përvojë, ndërkohë kisha themelu Odën ekonomike, kisha ndihmuar në themelimin e Odës ekonomike amerikane. Programi bursave në AOK, kur e kemi fillu vitin e parë, insistojshi me pas programin e bursave, kish mendime pro dhe kontra, unë vetë isha bursiste për programin në Amerikë dhe insistojsha me qenë, dhe jam shumë e bluntur që ka vazhdua o ritma dhe programi bursave. Nejse, kom garu, kom humb në Gjakov, zhjetët e para, o 2009, kom humb. Jam e bindur që kam 10 votat se e kemi këtë e kemi këtë tash me thon pak si shako edhe me Palin se tash koleg deputet jemi edhe në komision bashkë thot ja në Gjakov vjen abar as njerëm ki mujt njerët komujt i thëm ja ja pa njerëm ki vjedh njerët komujt se nuk mund të shme thon Palin ke thun ke vjedha Palin ka të thun ke vjedha pa partia o buri shishin ata dishin të i mush kutijat më me vidoj në qizime. E kom pas bo një luft ko gjatë fort atëherë. Dejnë gjukatë kushtetu se të e kërku të drejtën teme edhe për... sfituve. Po jo, hupa veç hupa me ndirë. Hupa kështu të aman, që pëthu t'i burni shqipurat fornë njërë. Po, atë e këna shforsh në traditën shqiptore, apë të kjo gruë më bokretore, apë të së kom edhe ka vazhdu, do me thonë në AKR kom qenë derin vitin 2015, e tash. Mandi, zhjede tjera kur AKR-ja ka... Në AKR din 2015. Po, deri në fund 2015. S'pa vrumë në një kime e këve ti shkruj qëto? Jo, për se s'ka, u kry, a kërë alternativë, së dy parti i kom pasë. Po, tani dalin, tash ti... Jes, dalin, që t'ka dhej, tash punime si kretjerë. Po, dhe. Për që atë tash për fotografi. Tash, une, kur a kërë ja hynin koalicion me PDK-n, u bona za vend s'kryeministrë dhe ministrë, më propozu në fakt. Kënë e ke posë kryeministrë, dhe? Atër ka qenë ashim thashi. Njejtë si kursa, mundesh mi thonë së dhe Miljare Gjepi që më vetë Lista Guzo, Emilia Regjepi është partia bëshnjake. Së dënika kërvollës e këna gjejtë holdin. Njërë vrende gjënë. Ose para se e kur ka qenë kryeministra Bullahoti e Besnik Tahiri za vendës kryeministra. Mundë është mitonë që kona i LDK. Ose kur ka qenë, për shembul, Ramush Haradinaj kryeministrë e Begjet Pacolli za vendës kryeministrë. Pa, dim pse? Jën mendjën e ju e keni të kryu me që kur është një gru, një burat, një burat. Na, ke, po, veç pak. Që kur është një burat i shef, gruja do të mukon, duhet mukon vartëse, edhe do të mukon gjithësëse. Pse, qka mukon? Mukon, vendi marse, zëvend së kryeministre. Atër kom qenë zëvend së kryeministre dhe ministre e akërës. Po mirë për zëvend së kryeministre? Kumë veç kryeministre? A ke nitin e kon kryeministre, a? Po, mësu se keni, kryeministre, ku po keni? Bohen, a e ki pa në Finlandë. Vesh, mësë më falë për nëjë fashteti, anë e Atlantikët. A vetë në falë një përstë pari. Në Finlandë, mirë që të mbalë, kanë kena nevoj për një kryeministre. Kur pëthu ti, jo, po thoni, ju zgudzoni me thonë. Jo, kushtë të zgudzoni. Po jo, po të fedi që i zbën me thonë, a që të ishtë zgudzoni me thonë? Një zgudzoni dhe zbën nuk e rësan. Une me th A ki mirë, a se ki mirë, është qitër sen, se me thonë të mërëshme, thonë shka dush. Okej. Kësh për të nëllë? Më lejo të korrigjoj vetën. Okej. Nuk është mirë të kryohet bindja. Vëshe, të se ke këtu kësu, që ke është e para? Jo, halë, anë të jetu në Amerikë me menda. E dyta. Jo, bre qëfarë. Së është be marrë më bo me kitë partitë? O, nuk! E tash, a din qka, që tash ta tregu një tjetër. Ti që e kohen me krejt qeverit, edhe ore vesh rije me ndoj, edhe një ditë të thash një onit të opozitës thash mirëve, a din që 9 vjetë në qeverisë jom kohen. Ko që kohen që ki pozitë? Opozitës i për dhe kësë kolegje me Enver Hoxhaj. Tha jo, thas për delmi mbrojt marveshë, thas edhe ti e kohen këtu i këtu. Enver Hoxhaj është deputeta? Po, ase dena.
Ju, Lulu, më sërë shumë. Soja, Natalia, do të ramë dhejtë, janë, do të. A ma shumë, janë, një 7 majtë. Kusë për të kajë, 8 majtë, janë. E tja kitë parlamentin përmenë që di ka soja, në? Paka shumë. E kusht talëshej, mjekër, më të bëhë shefe grupit parlamentarë? Se qaja, po më do këtë ajë nuk o konë të shire i otja. S'kam mjekër. Ashtë kje shpreja, kështu abedin, kështë kush manipulaj? Jo, s'manipulaj asë kush ishte kërtis. Po t'ja e kje po që vishë ty, tani po t'bëjnë fjallat i në përkomendis. Dhe po dësh me vojnë me vojnë qëka të mësë. Po, jo qëka të mësë, jo. E që ta që kam një përti. Po jo, qëka mësë me di që asë vojtë, po për shembol ata që jenë komision aty, ose që jenë grupi parlamentor, aje thëtë, onë më konë shefi grupit parlamentar, kësha thonë që shtoma, ajë, ose ajë, e dënë që sështë, e dënë që ti ki me dalë me folë, tani ti e pësi gjërime së dush, kështë dalë me thonë vetë. Kjo është një, a dënë, për ata të partistanë, edhe tjetra, për shpunën e rrymës, onë e këmë, më ka orë në nërmendë që, më si një mirë në është gabim, më sa ta janë konë të folë me qëmën shumicës, jo me qëmën pakicës. Edhe i rikë që këtu, për qëmën të rrymës, me që zërë e në, për shemë që ke komisioni e ti morë, se rrima, ja, po t'kallë zëjt rejtë që t'i ma ke prish shefin edhe t'i mbile mu piti e martë ke kërë, se ata e sopë si bërë që janë ministra, kërë ministra. Zërëheja në fakt, kur ka dollë qmimi rrymës, është në gritë. Manipulu! Jo, jo, jo. Thash, se që thash. Qmimi rrymës edhe nuk është aja rrymave që në Kosovë, po mëndi rrymë që ka ardhë si redoj e luftës në Ukrajinë, edhe disa problemeve tjera. Këtu na e prodhojmë rrymën shumë lirë, në kek. Kosovë? Po, është e vërtet. Në çmimi është shumë i ulët i rrymës, për arsye se i kena kur llogaritë ta çmimi rrymës, llogaritë dhe amortizimi pajisjeve. Sa më të reja pajisje, ose sa më sofistikume, vlera amortizimit është më e lartë, se domethënë është investimi më i ri, edhe duhet për mu kompenzu. Ne i kena pajisje tepër të vjetra. Edhe tash thëngjilli është i lirë. Fa që më ndërprej asin rej që Albinit që ke që nejti një onë keka. Jo, a kishë gjatë fletësat, pas taj bojlerin, pas valojë në thash, do mi thonë ati Gjermonit, a dhe që e kona Gjermonit më nejnë rej që? Po që e pritëshme më dhejarë. Ati i thash, kur vjajnë aeroport, këtë që ka me dollë me bo këtheu. Se këndër i që lëve. Po ne, a e veqë i tregoj, ke që i ka kuptu. Po më pëlqenë ti që po kish kapak, kur ke thamon që të sene. Po, se qa me bo, një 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 da, që veq me bo me thonë, Albin, e veqë me karikës. Po, ne, se bu që kjo, thashë në kam para gjykime shumë mira për politikë. Po, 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 jo pisha, edhe gjykime, edhe para gjykime. Së më thonë veq për ty, një pi politikanë, e preferu me. Tash ajo, ju s'ka gjo, tash kur u vlerësu rryma në Kosovë që prodhohet, na mu i mimri për periudën e dimnit, ndështë ta vesh diku 70-60% të asaj sa konsumuat, dhe kemi hy shumë të e përdorë për ngrohje. Veç anti, qëto 5 vjetë të fundit, kur jën hek blok tarifat, pi viti 2017, dhe ajo normal që e shkaktoj qëtë probleme, dhe importi shumë i madhë, zëreja është regulatorë. Që aty ku ka mangësi, do të me plëcu, edhe plëcuot brenda sektorit energetik, edhe ka thirë këtë, si pas kërkesës së fornitorit, ka thirë rishqyrtimin e tarifave, që aty u bo, edhe mund, në faktu mundu mu bo maj mira e mundshme brenda rethonave, ta shti kur ki zgjidhje pak, duesh me bo matë mirën me sa të që ki. Po, nejse. Po shpesojmë që regulohet, nuk ka situata mirë. A bo e qaj komisione e të mua? Jënë bo dy komisione, o bo edhe qaj që e ka kërku opozita, edhe aj tjetër që e kena kërku na. E që është dy komisione dhe bot një të mpuna? Njoni o t'ju marë vishme që verin kurti tash, kjo që e ka kërku opozita, kjo tjetër o t'ju marë pi vitit 2006, që ka ka ndodhë vendime në sektorin energjisë. Aha, së është këpër të rejësik, ja? Unë e kom thonë fillem që, për shambull tash nëse na, unë jam në këtë komisionin e ri, në këtët, se është i kombinum tash pozit-opozit, në këto që i analizom vendimet e qeveris kurti aktualisht. Edhe unë e thysha, po absurd që ka e një të kërku ju, se ata thyshen, hajtë pibojmë dy komisione, masi ju pikërkoni ato ma hershme. Thysha, qëka tash, kur vjen a i qështë i e lidhët, këto janë proces, kjo nuk është një, që tash me thënë që a ka ndohë, se a i lidhët me të kalumen. Mi dhe një, tash sjeti këto, si në zyre, në për ati në zyre në komunë, një, so kjo zyre, në shkota e tjetra. Po, po, dy komisione i kemi. Deputet jënë domë, ka një dhe deputet. Si të bëha i gore? A se din qëto, a? Lerë, ka ke që u bënë një asej me kullën fresh në Instagram me dy komisione. Hëtë vekina bo, dy komisione, pasha. Dy kena bo. Dy kena, dhe ka 6 muj ka me punu. Gati një muj e hangrem, shkaj. E shë kanë... Qa këna bo që një muja? Kjo që kom pak ma herët, kur të mërin të punë të këtina? I dhe, e, nalë që të, ta shkën taj tjetëri. E me bo me dojta me dy vendimet kondrëta? Jo, se... A di so pas një me mojtë në ledhe?
Sa parlamenti pas ka më majtë për këtë punë. So herë pas në mi thonë e ti drejtë, ti mos falë, e ti mos falë, se unë të kalëzaj që shukonë. Ajsh mos më kalëzaj, se alinë si me kajtë, që ta është ta më blisë. Se me kajtë, për parlamenta, po që rejmë i muzaj, na e kuptuj na ketë pat atë dhe dashurinë patriotizmit, po të i vetin s'ki nevoj me plakë me këtë punë, pa që s'rije deputete, jep dërheqe, adi sa o, lista e pritjes. Uhu, denjë. Ju sënë shumë e gase, aty një d Do më thonë, nuk jenë qashtë shumë, edhe jenë hi. Levizis. Jo jenë 60? Ne jena 59, 58 jena prej listës, po edhe prej të nësa kanë shku, sa kanë qenë listë në kuvend, besoj një 78, po, që kanë qenë listë, po që kanë me këta të gudza jenë një 60? Jo, jo, qësh një 60? Jo, jo, jenë një 60 e lista gudza se janë? Grupin multietnik, po. Am listë në gudza, edhe onë që kom qenë prej alternatives, Na kemi hy, kemi arrit me kalu 58 deputet. Mandej kemi Adelinen, prej Ferizaj, që është bashku, mandej, që ka qenë listë me PDK-n, që jemi bo 59. Edhe 8 jënë të grupit multietnik, që bojnë 67. Së dibe pëse kam një djenë që frekve që kur të bani, që kur të donë, një 30, një 30, një 30. Jo, bre, u bo një muje, një vjetë e gjysë u bo. Qështu pëm duhet mu? E da, e politika që dinamike ka. E qëta shpëdojnë, ma e rona, ti, për që të pun, të kom po të pronuncu ma shumë, po dhe... Hajde me hajde. A bedin, se, pare me, du kanë rëgë, Të kalëzëm, a kejtë dhe punë atë shefi, sërë të te, për kush dhe që i shkonë atë, kare kështë në bo. Pëse më shpënë hapë një porë të trusit? Oh, no. Pse? Shumë përgjigje janë në këtë pse. Që, atë kalëzëm një shka drejtë. Se di akuzoj me dhonë së informacija në televizor? Ton. Se në televizor, në YouTube? Ton. Unë akuzoj një dhonë që informacija në YouTube? I kisha një 1.700 euro. Komplet në lirë. Një 1.800 euro në trust. Po. Së pagu i trës, ma vëmë këmi në punë me kontrolë. Ski pagu, dhe më tonë për fillimi. Pa kom për në mojë, me mëzë që shto ka 4-5 aha, loj gëta, të pejt la kom shi në Ferizaj. Shë kom posë në me pagu trës, të të su fitu për vetje për trës. Ta shme që 30% shenë mundje 600 euro. Qa dhe më bëma, qa kështë bëma të pare? Dhe, ti kështë shumë. E, api shë. Pse s'ka të shë, pse ati do më kalëzu mu që me bërë pare tuja? Jo, s'du më të kalëzu mu në që me bërë pare tuja. Po nuk është që... A më që une për të kalëzu si ras praktik, a pëtin? Po, a kena haka Kosova deti? Jo. Do më thënë ku ishme në zonat u pare? Shqipni. Në malë zi Shqipni. Që do më thënë janë dimon rizje... Nej, se qatë gjashin që më madhun, më nga, më midhon se gjashin arë të trusit... Do pare i haqet të pavlës për deti? Jo, këtu i hapë Më më dhonë që qeveria që 600, kësha rëziku dhe 200, që kësha bo 200, që kësha mlidhë për veti, Turki. Ho, thash halë më lakë. Po, dhe? Po, po, pëse, ekonomi në shtetë rëkjera. E thash të rëkjera, si praktik, për shemë. Pse ju? Edhe pse, atë kalë, pse po, e valjo, pse ju? Pse ju, se... Po, nej, se thash të me pak, po fulli pali dhe, sonë, edhe nuk është që jam me pak, ku me di qka, po, ka njerës, për shemë, që këshin shfridzu që të pare. Jo, mërë, ti e shumë diqka, për arsyse. Ti, me qëto që pëthu shurën, si jëmë diqka, si jëmë diqka, ti kështi njerës me influencu, me të këqyrë, në Instagram e në YouTube, me po haqë, apo për në fizinë, nëse kur gjo, ti t'i bëha i gare me ne, na që jena serioza, ju prishim disponimin njerëzve, ti ishtin me kesh. Ti t'ashtë dëshmë arë dhe me dhonime, ju sa ma shumë që është të hoqë janë, se më knaqët mu. Po përshë mund të qërë për këtë punë në drusit, atë e unë e për Dikush në shtetë përduar për ushqim, për veshbadhje sene, shtatori vjen, sahura, fëmija në shkull. E kuptoj. A ke po, në kitë shqiptarë gollet e një të ingjena. E kuptoj. Edhe... Që kjo është për pru? Po. Për ju pse? Për ju pse. Për arsy se mas pari, për që të aspektin e konsumit për gjithëshem, qeveria ka dhonë njete. Edhe ka vazhdu, edhe besoj që ka me vazhdu me skema cilat kanë më mbështet që ata që janë nevoj. Stash për shembull... Që do ka 100 euro së një vëllë? Po jo, 100 euro, skemen për gratë lehona, skemen për fëmijët e vogël, edhe fëmijëve ju ka ashtu, do të thonë fëmijët nuk kanë marrë për para, tash kanë filluar me marrë në baza mujore, për fëmijët e vogël deri në moshë caktuar, mandej me kategori sociale i ka rritë pensionet, pra sa ka pas hapsinë buxhetore, edhe është ju mundu që në vazhdimësi me masa të ndryshme, me sa do pak me amortizu në gritja shmime, se është evidente. Unë e prap mendoj që du të me pas një... Inflacion është. Inflacion. E para inflacion, po e dyta që du të me pas një mekanizëm i cili shumë ma në mënyrë serioze e bënë edhe kontrolin se. Dorën zemër të ashtë jenë Kosovë, përmende ma i rëtë detin, ke shku në Shqipni ose, ne se ma lizi është pak ma i shtrejt në vendin deti, po kur ke shku në vendin, ndështë ta bregdetare në Shqipni, ki po kafe nëse shërbimi, nëse ushqimet, në market i ki pas në qmim pak ma të lirë se në Kosovë. Dhe me thonë, du të me egzistu një mekanizëm i cili e bëm vlerësimin
ose e ndalë që të rritje cilin e kanë shfrytzu vazhdimisht tregtarët për me, nëse orit për shkak ka pas rritje të çmimit të furnizimit 5%, ja kanë çmimin 10%. Po dhe po, a dhe një farë i tillë. E tash, unë qëtu pajtona, shtetit e pajtona me ato që aty na do të mi rritë fokusin. Ha. Nuk mundesh mi ndalë, rritjen e çmimit dhe s'mundesh mi ndalë, se kanë me të ndodhë gjana cilat, pse nuk o kriju një bazë prodhimit e fortena. Mm-hmm. Dhe me thonë, Shqipnia prodhon ma shumë për tregt vitin, edhe Maqedonia, na industrinë e prodhimit e kena pas një farë mënyre për tokë e krejt prej produktit mas luftës, mande i gradualisht nuk i kena kriju mekanizmat për mu zhvillu ajo fort, e kena, nuk kena pas problem me e rujtë ose me një farë forme me servisu që atë farë tregtimin, tregtia o konë veprimtaria kryesore, pse kena pas tonë kuon edhe, tash, ju në Ferizaj e keni ndia, të Gjilani e ka ndi, kur ka pas prezinc të forcave të huja, të më thonë shpenzim të pares që ka artë prej jashtë. Edhe ajo ta ka jep një farë ndjenje stabilitetit, po e cila është lidh drejt për drejt me prezencën e qatën e njerëzve. Na jena gjithashtu të beku me diasporen, ata fatë mirësisht halabim pare. Na që kjo periuda e pas pandemis është diaspora e që je boni ndikimin ka së madhë rritje ekonomike, jemi plotësisht vedishëm. Se s'kena në rritje... Që shumë banon vesh në shteti, por në bud në rritje ekonomike mas pandemis? Po, banon se ka pas shumë shpenzim, e cila ka ardhe dhe një investime që i kam po në patun të shmëri, po më ndi jën kryu edhe mekanizma tjerë, dhe më thonë jën, ja ka nis me investu, ja ka nis dhe iniciativa ekonomike tashmat ndajat prodhimit, interesimi ka fillu murit, dhe e sa u stabilizu me para politikisht e dyta më kryu perceptimi maj mirë për Kosovë e njashtë. Po. Po për para në perceptim në luft kundër korupcionit e transparencës e... Që dora ata, për që ato që shkonë në mjë njëzë, 7-8 modvena manal që shkonë. Ajo shumë e mirë, se ajo ndikon në perceptim se... Amo rritja ekonomike? E po mirë dhe tash, ajo rritja... Diaspora? Apo më dëgjën fis, rritja ekonomike asë e në bas pandemis me ordjen e kishit. Tash, diaspora, investime tjera ishtë dasht me evashtu trendin... Po nërma që ka rritja ekonomike, kërë konë Romja? Po Romja ka pas mbyllje totale të edhe kurjet ekonomisë. Do me thonë e nakon po drëmë, se nakon të nëjtë përdhejës. Po, shti shumë shtetet tjera atë. Ti mbyllje një zetën, ti e koni mbyllën. Atë kujtohet kërin ato viska 2 orë në dite. Një orë para dite, një orë në Romje. Atë dhe në konë ideat e juja, ke edhe me letë një oftima. Nuk, a bede, mja vazhdo me... Ideat e tona, nuk e në konë ato që i kena zbulju në asë, kush ka pas përvoj me pandemi. Po, po, me pas thonë, dikuj nga gjojnë i mënyrë, pak ma të kompliku nëse qaja, për me gjithë një shumë dalë. A, me ata dy numrat në funda, para fundit e dy numrat e fundit e mendova, nëse ti që tha Muzafiri para fundit. Po, para fundit. Që dhe qashtu që unë e si numri lejes. E, ja, bëse këna vlerësem pak ma shumë për ty. Tashtë, që e kom pak po. Po, a pishem politikanë që s'dojnë që s'nëziri për temës, këtë taftela, sona kam beta, dhjë dhe sona. Po më vje more. Por, zotin, qëfar telefoni e ki? Dhe të rë, që dy vjetë, a tri vjetë. Tjerën e fundit, kërë jëm dalë, që jëm shku... Shkon kjo dhe të rë? Dhe të rë, po, aqe. Ishe që me qësi baterie. Ska mu qësi, a? Tu më përrezaj talon gjami, këta më jadhon e kënja. Për nejsaj, më zonë më manina. Qa me, bre, haj. Ej, po. Që shkishe. Trustin... E pëse po gjeshti me mu. Trustin... Po. A mujna me dojnë pak të e ardhme. Po. Edhe, a kom mundësi që të fjallën diaspor, që përmena mu. Jo që si dojna. Po më përmenej që përshfridzojnë, a ka pa kanimit. Jo, unë e thash përshkak të mjetëve që i kam pru, nuk po, ja falimi dhe e shumë, po, për vedi për di që... Ata jënë meritur kryesort për shpenzimet në fakt edhe për kapitalin që ollë shumë trajkë. A di që ku pas valen silisht të para një diove? Po. Tani që të po apete i kina non që atë e ase... Po ti me valen silisht një me mua. Po, normal. E tashti, unë e kom me po mi marë porët e trusë. Se jënë tjero qëtu, jënë bo qëtu pytje, a ke po këtu të na, do njerës që jënë bo politikanë qëta shë që jënë konë analista ma herët, do pytje që e bëshin kriministrët në ardhin atë ko, do pytje të leta. Po dhënë e qëtash për do këtë si mi pas përgatit, po në të ardhme në që ndodhë, për shemë mullon e di që ka aksion atë, trusë. Ato pare jënë të investu me jashtë, edhe jënë investime afatgjata. Edhe nëse ato pare tërheken tash, që vlera aty na afërsisht kanë diku 600 milion, ofër 600 milion euro, edhe ato pare nuk janë te këta që theti që mujnë i bli drutë, është e vërtit një kategori i mujnë. Po një kategori e shtresës mes me cilët, ose kanë me i shfrytzu për me bli kerë, me ndrej shpinë, shumë krejtë legjitime, por, në afat gjatë, edhe ata, edhe mekanizmi të rusit bjen krejtë. Dhe me thonë, nëse zëtëruna, biliriti, kalon, na ishdo është nesër, me e
mbyll komplet fundin e kursimeve pensionale, që është mekanizmi i vetëm aktualisht në Kosovë, i cili e siguron një mirëqenje për gjithë ata që ndoshta kanë pak vite të ardhshme, 5 vite të ardhshme, se krejt ata që kanë kontribuar për 20 vjet, hajde që edhe 3-4 vjet që ata që dalin në pension, kanë mundësi me pas një plisni dinjitetshme. Do të thënë me pas një hyrje, me pas. A çe bova sa më akom hungon oni kë? Çfarë dhe që don pensi? Po, pse po ju? Ah, kur i ka marr, ai ka veç i ka tërheq 65 vjet. Nëse tash me kishën e siguri baba jot kish para as kush. Unë s'ka kush ka ju flajt po nëse. Po si do qoftë ju, ajo çka e para, do të thonë ti i dosh me mshelat mekanizëm krejt, edhe na mos harrojmë edhe një sen, na nuk jena mu popullsi, na e i para, të në kohën, unë e mbajnë me në vetën prej para 11 vjetë, kur kom qenë Ministrë të Tregtisë e Industrisë, kur përpërveshim Kosovën, të që ne kemi populatën ma tri. Kjo populatë gradualisht ka fillu. Nuk është do me thonë më 25 vjetë, që? Jo, e para nuk o 25 vjetë, e dyta nuk e kimo natalitetin, apo ratën, normën, asë së podishme thonë, përqindjen e lindjeve, që ki pas për para, sot një qift, vetëm se e riprodhon vetën, do më thonë na jena nëse ki numrin e vdekjeve e cili ty, do më thonë moshat shtyhet normal me standart jetës e ki pak ma gjatë jetoj njështë, por ata që jemrin moshin 65 vjeqare nesër, duhet më konë 2-3-3 me punu për ta për mimbajt, jo për mimbajt. Për mimbajt, se ti tash e ki edhe fondin që një 65 vjeqare duhet mi pas për me jetu. Tash ata nëse rënoj 90 vjeti edhe pjesën tjetër edhe 25 vjet i ki të personave në moshën e tretë që duhet me pas me ushqy, me jetu mirë, me pas kujdes mjekësor, e të tjera. Edhe tash nëse ti qëtë mekanizëm, i cili hera e parë, në periudhën e pas luftës në Kosovë, mërin me pas pleshri dinjitet me prish, më starojme alo se kena regulu ata që nështa edhe është fatkeci që për 23 vjetë mas luftës, atyni që ju kanë vjetë paret e pensioneve Serbia, 99-ën, kur është edhe ma heret bile, kur i kanë vjetë kursimet e pensionet e krejt, halas kena mërimi ju kriju një kompenzime ata njështë një të shku, sa i që ju bo 65 vjetë para 10 vjetës o dikosht 75, ose ma heret, ose nuk janë heqmo. Edhe tash, kjo logika, se une po e ndi plët, edhe të moshës 20 vjeqare ose 50 vjeqare, hajt bre deputete se, ku me dita i mërimi marë? Po jo brej, na të logik nuk mujmë na me burë, se nesër ka me ndodhë kja meti, na këna me dekret. Mon më shkilkjere që të. Sot më se banë, gjithë kujna mundet me ndodhë, por, ideja është me kryu mekanizëm brojtës, edhe kjo nuk ka vend, adin qësh, 10% që ka pas, hajde, edhe atëherë se jemi pajtu, po e ka pas të tërkuptimi, mi konë të mbyllun që e përmenda, komplet gjithë, s'kemi pas ide për pandemin, s'kan qenë vaksinat, s'kemi pas në vendet tjera që është po zhvillu, se krejt bota e mbyllu me ka qenë, edhe i vjetë ka qenë Zelanda e Rem shilme, shtet i zhvillu. Ata e kanë krej ministrën, fanë? Po, Jacin Darden me masa shumë ma strikte se na, se thea ti na, ku që ju ka ronë mende, ajo shumë ma strikte, ata vjeti paten fluturimet e para që u takun Zelanda e Australi, njerës që janë matë ofert, si do qoftë, në rëthonat e Kosovës, në situatin ku ti mekanizmin për me më kujdes për moshën e tretë, e ki endë shumë fragil, nuk i ti sistem shëndetësor, të regullum që dikush i 65 ka nevoj për shërbim, mundet me shku dhe këtë banat mi gjithë në qendrë miksis familjarës në spital. Ki nevoj për këta. Kjo nuk o dividend e, isha të lidhë me vitin 2020, ato i ki marrë 10% dhe shteti ka thonë, ata që kanë pas ma pak së 10.000 euro, rjedhimisht ju ka ra me marrë ma pak së 1.000 euro, kena mi kompenzu. Ato halas i kena kompenzu. A, tu kena pas mi dhona petë? 100 milion, a e vesh 100 milion o kom vlera për që ata që kena pas mi këthy, ende si kena këthy, po besoj këthejhen të ata që duhet mu kompenzu, ato riprogramohen, ndërsa, ta është po lype 30% prej kështresën e mes me etnalt, që janë për njerës që vesh e kanë një standart, po dojnë halama shumë, nuk e bon zgjidhjen për shumë punëtor. A di nësa kom pas punëtor, sërizisht me keqardje, unë jam njeri që... Punëtor, pëse farë firë? Jo, s'kom firë. Dëse politikatë, lidhën me që. Kom pas punëtor që më kanë dalë në rrugë, për shambull, ose punëtor ndërtimi, ose punëtor, për shambull, roje, ose punë që t'janë me pagë ma t'ollë të dhe. Më kanë lutë, sinqeresht. Ndalë në me njështë kur më dalë në rrugë. Jo, ti ma si ka orë të onë, ma pushë s'ki kumit, a vete si këtë kusht dhje, ma pushë s'ki kumit. Veturën për më shku gjithë dëkonë, në përpishti në eci, dalë pri vendit në vende, i kry këtë obligime që i kry se cili njeri normal në Kosovë, pagesat e marketin e këto më radhe. Edhe tash, zonë dikush, halë bërë deputete, miratona qatë trusë, edhe ndolëna me njështë, folje e pithëm mirë, a i din sa pari kënë trusë, po jo, ose dikush e din. Për shambull, ti, edhe si ti që e dite, dikush më ka thonë, për shambull, i kam
900 euro. Edhe sa do mi marr 300 euro. Çfarë do me bë me tu? Pa çka kryer ai punë çatu e kisha bu. Do të thon, është në rregull se nevoja kanë, do të thon, ai edhe ai që ka më shumë dhe i gjen diku ku mi çu paret. Por në çtë situatë kompenzimi që asaj, 100 euro, 200 euro, 300 euro, mundet më bëjmë mekanizma tjetë shtetit. Nuk ka nevoj me uprisë, në momentin ke kur hapet, kjo mund më ndit del jashtë kontrolit. S'ken në akor, da, farfikona e në akor, mund së një këthejnë atë por, e që aty. Jo, po, është i vetë një sen që kena investua fatë gjatë, të të trajtua dhe këta si dividend, që sarë, ose si bankomat sarë, s'kena pare, shkojmë i tërhekim. E, edhe një pyetje të fundit e kam. Cili është, po nëse ti s'ka kënë vetë vendosje, po jenë qeveri. Po, në qeveri. Cili është problemi? Sjam qeveri, jam në pozitë. Me pozitën, në kuvend. Në kuvend, je, po nëse dhe, ajde dhe të tashme së më bëni, kishë nga qashë ndome, i kena vendimare që nga, që aty për një kofe. Po, po. Jo që është të pisa se i kacë e dhe opozita. Po, po, jo, po. Nëse ti me ndu kacë bugjeti. Jo, jo, po, po, mënej të këtë aty për një kafe bashk, aj është dikush minister, dikush deputet, po pak a shumë dhini me njëni tjetër, nuk është që aj qohët, qysh është mëngjes, ta marë sët një vendin, pa i kalzu kërkujna, se zbohët aj punë. Një farë antipati e ndaj njerëzve që kam pare. Për shemëll, kush dhe që thotë kuj ka, aj milioner, kuj biznismen, u bu një farë antipati e që kush dhe që ka, u konë hajnë. A është pyetje legjitime, është që ke? Po, është pyetje legjitime, po tash, nëse flasun për ato që shë kom... Se unë përshetë se... shumë njerëz, edhe shumë njerëz, e i shqiptarë, na edhe mësë me posë, thujna që kena, po, edhe një farë, shumë bo ashtë të leje se a i ka. Qa ko të kje që më do me posë pare? Po tash une, për shambull, tash me lidhë prej konceptit vetëvendosjes. Ajo ka fillu reagimi ndaj pabarazisë në shoqëni, ndaj atyne që kanë përfitu qëf prej pozitës, qëf prej rethonave që kanë qenë ofër pozitës për me përfitu. Ama unë nuk e besoj që absolutisht asë dikush e më vetëvendosje, me ndonjë që a që i ka pare, po jo, priori, edhe mishdo kush është i keqë. Unë e di që aty për i men s'mendon kërkush ashtu. A për den, unë që ashtu s'mendon kërkush. Mirë po, që kjo përdërimi i kësojna që kjo biznesmen i keqë. Jo, për ata, na, në fakt, bile këto vitet e fundit kanë tregu në veçantin do industri kreative e në ndërmarsi, dikush që o marë kështu afat gjatë edhe kena, edhe kena në fakt ndërmars të i për të mire kreative. Edhe tja. Po, po. Që t'ja, pëse s'ja kënis me përparu, po, si ri, po, si... Kam zyre, sa... Zyren për ndryshe, për ata që se shohin, zyria jashtë ishma e mirë si kjo mrenda. Si kjo mrenda pak e frekshme, diqysh adin do perde, okay, da si... Diskrimi mrenda atje e pashtë që jeni diqysh kreative, një kështu pak ma spirituaz në kuptimin e... A përse shumë nëjë bankime dur që i bolni se... Bol se, uf, do t'mi fladit kamerën, se unë zi. Edhe, po besoj që kena potencial shumë matë madhë, me zhvillu ndërmarsin edhe me pas njerës të kamur ose me mirëqenjet me fillt. Por, që është shumë e rëndësishme, që ndështë atash për funksionën ma shumë se për para, është mekanizmi i rishpërndarjes. Për ata njerës që kanë, naturisht që paguin të atim, që paguin të ardhura, që, ajo, që ato të hyra të vësha akciza, këto që përbuo vazhdimisht teme diskutimit, kur i mbledh shteti, që ato mi rishpërndate ata që kanë nevojë. Edhe që me i stimulu këta që punojnë me punu manirë... Edhe najtë ndërë atë këto, po me shku zbojt kur gjabe, me mos zabe dhe... Po me shku të ndërë? Po me shku orte o më shumë. Ja, e kënis me aplikun të ndërë aja. Asë një arë njët, aja përfundujna. Po si shdukës. Unë e risa dukës, se unë jem sunë ku venë. Nuk u që ka full ma shumë. A po, a? Unë do me thonë jem kënë shumë i përmbojtën sante. Po nejse, qëre, për e me edhe që ata në fond, për du me thonë në kërkujnë falë, që s'kemi pas shumë grau në emision, se ishëm pas konë të gutë në me do fjallë, jë pithirin, një spithirin grau, ta mo, na për e me ishëm pas gutë vetë. Se unë e tashti me vetë e kumë po, që kjo është në shta epizode e 14, e emisionit to. Sa ki pas ke 6 grau, 7 grau? 6, 7 grau i nga posë, kërkëj folje që i kumë para qëku... Bile asë normën e kuvendit që ki plëcu më 30%. Hajt, hajt, sa dhe jo e kini me përvota se... Me posë normën e kuvendit ishtë dojnë posë 2-13 grau dhe i tashë. Hajt, se jo, tre ushe kini bo me këtë norma tira, norma që jam i qëtë të grau të këtë mitë. A që? Jo, kena mitë që shë të grau, bile në shumë transishme. Po, nda që shkot të ju në po vazhdojnë.